Dhe unë do kisha kujtuar atë që ne po e hasim gjithnjë edhe më shpesh, shfaqjen e domethënë sulmit në zemër në moshat e reja. Dy janë karakteristikat e sëmundjes aterosklerotike aktualisht. E para është që ka marrë karakterin e një pandemie. Pandemi i themi një shfaqje epidemi jo në një vend vetëm, po në gjithë botën. Pra në gjithë botën ka rritje të aterosklerozës, të këtyre sëmundjeve të zemrës. Kjo është tendenca e dekadave të fundit. Dhe në këtë tendencë hymë edhe ne. Edhe ne kemi shumë njerëz me sëmundje të tilla të zemrës. Se sëmundjet e zemrës janë disa llojesh. Po flasim tash vetëm për aterosklerozën. Kjo është e para, dhe e dyta është shfaqja gjithnjë e më shpesh e sulmeve në zemër ose e infarkteve në mosha më të reja. Në mosha të reja, në mosha në 30, 40 vjeç, edhe më pak se sa ato. Edhe ne i kemi jetuar dhe i dëgjuar edhe kohët e fundit, që mos përmendim me emra tash, në shfaqjet e infarkteve në mosha të reja. Unë një infarkt në moshë të re mbaj mend si tani 30-40 vjet përpara, një student i inxhinierisë nga Gjirokastra që erdhi me infarkt në zemër. Ishte 26 vjeç. 26 vjeç, një moshë e re fare. Dhe bëri një komplikacion madhor që shyqyr që ishte në reanimacionin tonë dhe me goditje elektrike ai u rikthye në jetë. Faktikisht, domethënë, me zhvillimet e reja, mosha mesatare është rritur në raport me të kaluarën, sepse qofse më përpara theshim një 60 vjeçar është i moshuar, tashi ka 70-80 vjeçar që janë në gjendje aktive pune. Kjo është si rezultat edhe i arritjeve të mëdha të mjekësisë. Dhe vërtet që zbulohen më shumë, sepse vetë kjo sëmundje dhe dëmet që shkaktoi ajo është evidente, është e qartë, por kjo u bë problem në të gjithë botën dhe deri në vitet 60, deri në vitet 60, 1960, për infarktin miokardit shkruhesh në sëmundjet e brendshme, në traktatet e sëmundjeve të brendshme, në ato që shkruheshin për me një faqe, dy faqe. Edhe thuhesh që është një sëmundje që mbyllet ena e gjakut dhe nekrotizohet muskuli i zemrës. Ndodh kjo. Por me kalimin e kohës, kur u pa që kjo krijonte probleme aq shumë vdekshmërie, atëherë filluan të mendojnë si duhet ta luftojmë atë. Dhe përveç këtyre studimeve që tham të faktorëve të rrezikut dhe luftës kundër tyre, u arritën suksese të mëdha edhe në zbulimin dhe mjekimin e sëmundjeve të tillë. Për shembull, u krijuan reanimacione në vitet 60, u krijuan reanimacionet kardiovaskulare, siç i bëmë dhe ne në 76-ën, të cilat monitorizojnë të sëmurët, i lidhin dhe shikojnë parametrat jetik dhe këto bëjnë që duke vepruar me to, duke zbuluar aritmit, u zbuluan edhe mënyrat e goditës elektrike që shkarkon korrent në zemër dhe shpëton nga një vdekje që nuk e justifikon gjendja e zemrës, se zemra kur shpëton nga ky komplikacion i menjëhershëm, mund të shkojë kohë gjatë. Dhe ai rasti që ju thashë unë juve, unë e kam takuar dhe mas 40 vjetësh. Duke bërë jetë normale. Sepse duhet të praktikohen ose të aplikohen sukseset që janë arritur. Pra u bë krijimi i qendrave të reanimacionit, u zbulua koronarografia që e keni dëgjuar, vizatimi si thosh, i rrjetës i enëve të gjakut të koronareve dhe shikon nëse ato janë Janë të, të pangushtuara apo janë të ngushtuara. Dhe më vonë, mas viteve 70, kur gjenin ngushtime të tyre, fillonin dhe të zgjeroheshin me balon, ose duke vendosur stenda, ato unazet që i thonë, ose operacionet e bypasseve, që filluan mas vitit 68. Dhe kjo ishte një sukses i jashtëzakonshëm për rritjen e jetëgjatësisë. Po janë bërë përparime të jashtëzakonshme, të jashtëzakonshme, jo vetëm në diagnostikim dhe në këto ndërhyrjet, por dhe në përdorimin ose në zbulimin e medikamenteve, e ilaçeve, të cilat luftojnë yndyrnat, luftojnë aritmit, luftojnë domethënë stresin, e me radhë luftojnë hipertensionin, luftojnë diabetin, që janë faktorë rreziku. Dhe këto përparime kanë bërë që jeta mesatare e njerëzve të shkojë të drejt rritjes të saj, jo më si më përpara. Por kjo nuk ka penguar që mosha më të reja të preken nga sëmundja. Po pse preken? Sepse ne jemi të prirur që të mos mbajmë rregullin si duhet. Për shembull, brezi i ri, fëmijët të vegjël e me radhë, duan të hanë fast food, duan të ushqen keq, të ushqen në mënyrë jo të shëndetshme. Dhe ato natyrisht predispozojnë për zhvillimin e aterosklerozës. Pra, në qoftë se ne nuk duhet habitemi pse në ndodhë një sëmundje në mosha më të reja, sepse fëmijët nuk respektojnë ushqyerjen e shëndetshme. Luftojnë mbas fast foodeve, ose mbas ushqimeve që kanë karbohidrate, që kanë sheqerna shumë, ëmbëlsirat. Dhe plus kësaj, mungesa e aktivitetit fizik janë bërë gjithnjë më shumë dembela dhe tashi edhe më të rritur në qik makinës, bicikletës edhe me radhë shkon në punë të rëndomta fare. Tek ushqyerja, tek fëmijët dhe përveç ushqyerjes jo të mirë që me gjithë përpjekjet e prindërve, po prindërit janë gjithmonë delikat edhe gjithmonë do t'ja plotësojnë dëshirën dhe është dhe jeta sedentare, gjithnjë më shumë tek fëmijët dhe mungesa e aktivitetit sportiv, që nuk është për të gjithë, por natyrisht që është prirja. Prirja dhe kjo prirje bën që risku, rreziku të shfaqet dhe në mosha më të vogla. Më të vogla. Por ka rëndësi edhe mënyra edhe lloji i ushqimit. Për shembull, unë ju thash juve për yndyrnat pak më përpara. Yndyrnat të plota, siç ka qumshi, djathi e me radhë, ka edhe industria sot ushqimore, i ka të seleksionuara, i ka të shkruara, që kjo është inter, është e plot, kjo është me kaq përqind yndyrë, sidomos me yndyrna, po dhe me karbohidrate, me derisa shkon dhe 0%. Në mënyrë që të predispozojmë njerëzit të marrin sa më pak ushqime që bëjnë dëm. Ushqime me yndyrna shtazore që janë të dëmshme. Por, kjo dieta më e rëndësishme është dieta mesdhetare, që ka jo yndyrna të tilla, ka yndyrna të vajrave, por gjithashtu edhe përdorimi i jeshillëqeve, i zarzavateve, jo i brumrave, jo i brumrave, jo i ushqime me shumë kalorazh. Zarzavatet, çdo lloj zarzavati do jetë i rekomandueshëm që se duhet ai për të mbush edhe volumin e stomakut që të iki ndjenja e urisë. Por gjithsesi duke do i çik vullnet. Dhe plus kësaj, kjo duhet shoqëruar përveç ushqyerjes, duhet shoqëruar edhe me aktivitetin e lëvizjes. Duhet të lëvizi një orë në ditë, për shembull, një njeri jo më me makinë, që të shkojë të marrë ke furri bukës, të nxjerrë makinën të shkojë të marrë bukë. Por të ecim këmbë, të ecim këmbë, sepse është një 10.000 hapa, 10.000 hapa, 10.000 hapa është, janë me këto celularët tashi, po s'do të thë, një herë 8.000, një herë 11.000, një herë, po të paktën 3 çerek dhe një orë në ditë, ecje të rregullt. të, të përditshme, që në mënyrë që ajo të aktivizohet trupi dhe të konsumojë edhe kalorazhin e tepërt që mund ta marrë eventualisht edhe nëpërmjet ushqimit. Këto janë rekomandimet. Duhet kujdes përdorimi i kripës. Kripa e tepërt predispozon për hipertension dhe hipertensioni thamë që është një nga faktorët e rrezikut për aterosklerozën. Pra janë të gjithë këto faktorë. E rëndësishme është për sikurse juve edhe përmendët kur erdhët, është fakti që a duhet të kontrollohet një person që që si është gjendja e tij, Unë vlers, e vlerësoj shumë atë që quhet check-up, që është në moshën mbi 40 vjeç për shembull, ka prirje më shumë për sëmundje. Po në check-up bëhet analiza e sheqerit për diabetin, bëhen analizat për yndyrnat, bëhen analizat për provat e mëlçisë, të veshkave e me radhë. Pra ne orientohemi me parametrat kryesor të organizmit. Dhe kur ato janë të çrregulluara, marrim masa qoftë me dietën, qoftë me medikamentet dhe qoftë se ato janë të nevojshme. Pra kontrolli me check-up që është kontroll i zakonshëm. I rëndësishëm është roli i mjekut të familjes, i cili ka në vartësi ose ka në evidencë gjithë personat e familjes edhe historikun e sëmundjes tyre. Të që është një gjë me, me shumë vlerë, me shumë vlerë për të zbuluar në kohë çrregullimet, se jo gjithmonë vemi në kohën kur duhet të dimë si e kemi shëndetin. Ka pak njerëz që që janë të kujdesur në mënyrë të tillë. Ne vemi atëherë kur kur na shtrëngon ndonjë gjë, kur na shfaqen shqetësimet që janë pak vonë. Këtu po flasim për për parandalimin duke zbuluar, duke zbuluar edhe domthonë gjërat që.